A'udhu billahi min e shëjtanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillahi, sallallahu aleyhi wa salam wa ma ashabi e gjmejnë. Vetëm Allah unë e falimderojmë dhe vetëm prej ti falje dhe ndimë kërkojmë. Adhurimet dhe madhërimet tona janë vetëm për kryuesin e tokës dhe të qjelit, për sunduesin e univerzit, për të gjallin që nuk të skurë. Pacja dhe selami qofshin bi njeriu në më të mirë që kanë njohur njerëzimi, bi mësuesin e gjithë mësuesve, bi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam, bi familjen e ti, bi shokët e ti, bi fa, familjet e ti dhe bi të gjitha ata që e pasojnë dhe endjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar të lëshikues, në minutat në vazhdim, do të mundohemi të sëqarojmë rolin e Ramazanit në edukimin e fëmijeve gjatë gjithë jetës e njëriut, periuda më e ndjeshme e jetës, pa dyshim së është fëmjëria. Aty, ku njeriu fërmësohet, jo vetëm fizikisht, por edhe psikikisht dhe moralisht. Prandaj, Allahu subhanu wa ta'ala në kur anë thotë, Ja, a juhëllëdhine amanu, ku anë fusekom vë ahlukum në aranë o ju që keni besuar, ruani veten dhe familjet tuaja nga zjarri. Në komentimin e këti ajeti kuranor, disa djetarë kam thonë se shprejhja ruani, mbrone ruane, në nënkupton edukone, mësone. Pra, Allahu subhanu wa ta'ala, po në urdronë, edukoni mësoni fëmijët e, e juaj, se si ata të mbrohen prej zjarit të gjahnemit. Gjithashtu, edhe e, shumë hadithet të Muhammedit Alehi Selam, flasin për edukimin e mirëfilt të fëmijëve. Për shumë arsye, njëra prej tyre është se pas vdekjes së njëriut, pas i njëriut të kalonën nga kjo botë, njëra nga tri lidhjet e cila mbetet, prej të cilës njeriu mundet ende të merë shpërblimen nga kjo bot, është fëmija i mirë që lutet për të. Prandaj, edukimi i fëmijeve është shumë i rëndësishëm. Kur jemi të edukimi i fëmijeve, fëmijet janë të prirur që edukatën më shumë të amorin nga praktika, se sa nga fjalët dhe nga kshilat që do të, të thot, se ata më shumë i marrin, i kopjojnë vepra tona, se sa i ndëgjojnë fjallet dhe këshillat tona. Pra ndaj, Ramazani si me gjithë detyrimet, si agjerimi, iftari, syfyri, namazi, i terapis, me të gjitha adhurimet, namazi, Ramazani, e luan një rol shumë të rëndësishëm në edukimin e fëmijeve në shumë aspekte. E para është ngrohtësia, dashuria, harmonia që mbretoron në familje në kohën e Ramazanit, e sidomos në kohën e iftarit, edhe të syfyrit, por edhe të iftarit. Ajo harmonia, dashuria, ushqimi i përbashkët, dhe i ushqimeve, preokupimi për kohën e iftarit, uh, ftuarja e musafirve në shtëpe për iftar, apo edhe vajtjat e meqt për uh, iftare. Në gjohët brenda fëmijeve atë ndjenjen e dashuris. Fëmijet e përjetojnë në ngrotësin familjare. Kjo që i bën ata të jenë më social, më të dashur, më të dhemshur, do dhe me thonë ndikon pozitivisht në formësimin shpirtëror të familjeve. Në të kunder tënë, në të kunder në familjet ku mungon kjo harmoni, ku mungon kjo harmoni e dashuris, familjet të cilat rritë në munges të kësoj harmonie, në të kunder tënë, gjatë zhvillimit të tyre u shqeni një ndjen egoizmi, e cila me rritjen e tyre, mi dhe është e vështirë të largohet. Dhe kështu, ne kemi njerës egoist, të cilët e zhvillojnë atë ndjenjë të tyre dhe fajtor kryesor për këtë është mënyra e edukimit në familjë të hershme. Një arsye tjetër se si Ramazani ndikon në forcimin e karakterit të fëmijëve, është në sfida e agjerimit. Fëmit i dun shumë sfidat, i dun, i duan shumë garat, i duan lëvdratat dhe agjerimi është një mundësi shumë e mirë, është një sfid e rëndësishme e cila nuk i dëmton ata por vetëm se e forcon karakterin e tyre, e forcon vetbesimin e tyre. Për shambull, njëse një, nëse një fëmi arrin që ta më posht urin, a i vetëm se e ka trajnuar vetën e ti, që nesër kur të jetë i rritun, të bëj balë më shumë më letë sfidave të jetës. Nëse një fëmi, arrin që ta stopoj vetën e ti nga ushqimet, aj e ka të rajnuar vetën e ti që uh, kur të rritet të ndal vetën, të ambroj vetën nga veset e këqia. A është obligim agjërimi për fëmijët? Sigurisht se fëmijët nuk e kanë obligim agjërimin, për arsujën e vetëme, sepse njëra prej kushteve të agjërimit është mosha madhore. Dhe për deri sa fëmijet nuk e kanë të plëcuar këtë kusht, atëherë agjërimi për ata nuk është obligim. Po, a duhet të agjërojnë fëmijet dhe pse duhet të agjërojnë fëmijet? Fëmijet duhet të agjërojnë për të trajnuar vehten e tyre sepse është shumë e rëzikshme nëse lihet praktikimi i agjerimit dhere të arrihet mosha madhore. Se, kur të arrihet mosha madhore, atëherë nëse ka vështirësi dhe lihet agjerimi, atë, uh, lënja agjerimit në mosh madhore është mëkat. Dhe ne nëse nuk i kemi trajnuar fmit që të agjerojnë, Gjatë fëmiris, atëherë ata rezikohen nga lënja agjerimit e që është një prej më kateve të më dha. Një gjë shumë e rëndësi është në dëshira e fëmijeve për të agjeruar. Se si duhet të qasemi dëshirës e fëmijeve të agjeruar, që dojnë me për të agjeruar. Dëshira e fëmijeve për të agjeruar duhet të trajtohet me seriozitetë sepse kështu do të rrisim fëmi të fort. Ndërsa, nëse ne nuk e respektojmë dhe e injërojmë dëshiren e tyre për të agjuruar, ne do të athejmë vetbesimin e tyre dhe do të, do, do të kemi fëmi pesimist, do të kemi fëmi me vetbesim të dobet. Do të athejmë karakterin e tyre, do të thotë zvoglohet, zbog besimi. Por nëse ne i mbështesim ata, nëse ne u aletsojmë atyre, nëse ne i motivojmë ata me dhurota të ndryshme, me premtime të ndryshme, atëherë ne kemi me ndikush shumë mirë, shumë pozitiv në formësimin e karakterit të fëmijëve. A dëmton agjerimi shëndetin e fëmijëve? agjerimi nuk e dëmton shëndetin e fëmijeve, por sigurisht se duhet të kontrolohet nga prindrit ose nga kujdestarët. Për shambull, në kujdesin e ushqimit me, në, në syfer, të marët ushqim me shumë kalori, pastaj të shtyhet të uh, shtyhet syfiri. Të moshat e vogla është shumë një praktikë e mirë nëse uh, fëmit uh, u bëjmë praktik uh, të agjerojnë deri në namazin e drejkës. Pra, me thirjen e ezanit të namazit të drejkës, fëmijët e bëjnë iftarin. Êshtë mirë të ju bëjmë një tryes, rjesë, të ju qese u pak ushqim, hurma, do me thonë të ju bëjmë një atmosferë paka shumë të nxajshme, si kurse të iftarit. Kjo do t'i bëj ata shumë të lumëtur dhe shumë do t'a rizve të besimin e tyre sepse ata ja dollën që të agjerojnë, edhe pse deri në namazin e drejtës. Por nëse uh, prindje e shese fëmija nuk është të mujtë me e përbalu agjerimin, atëherë lejohet me e, sigurisht se lejohet me me hangër o por gjithë mom, duke pasër parasyshë, arsujetimin dhe mos i e agjerimit. Do në thot arsujetimin sepse agjerimi nuk është obligim për të doptin. Ndërsa, te fëmijët që janë në mosh pak ma të madhe, që ene nuk kanë hi në mosh madhore, për e kanë në një mosh të thekë nuk ka asë një pënges nëse agjerojt komplet dita deri në iftar, Sigurisht se është sfit, sigurisht se do shumë mund, mund për prendërit, por duhet, duhet të menagjohet, është sfit e cila duhet të menagjohet nga prendërit duke i motivu ata, duke ju kujtu atyre vlerat të agjerimit, shpërblimet duke u bërë me dije sepse agjerimi është mbrojtje, mbrojtje e tyre nga zjarë i gjehnamit dhe me këto motive atëherë duhet ose me ndonjë aktivitetë ditës, me ndonjë TV programa apo me ledzimin e ndonjë prale, apo me, me diqka tjetër duhet të menagjohet deri sa prindi e shes e fëmija nuk po dëmtohet atëherë deri në iftar. Sepse nëse fëmija shkon deri në iftar, a i ka fiton shumë vetë besim dhe ndihet shumë i plotësuar. Duke e Allahun subhanu wa ta'ala për që nga ka bo pjestar të kësoj feje, ti dini që na e ka mundësu që ta kuptojmë kuranin, mësimet Quranin, e kuranit dhe hadithet e Muhammedit a.s. që na e ka bë të mundër të kuptojmë, kuptojmë se ku qëndron edukimi i mirëfilt i fëmijeve. Unë, ju falenderoj për dëgjimin, e lusim Allahun subhanu wa ta'ala që ta na mundësoj një edukim të mirë fillë të familjeve tanë, gjithmonë, gjithmonë duke unë bështet në ajetet kuranore dhe në hadithet e Muhamedit sallallahu aleyhi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa berekatuh.